kur bën investime të reja në një qytet, qëllimi i parë është që ky investim të jetë sa më i gjatë dhe funksional natyrisht. Po kjo gjë në rrugët qendrore të Durrësit nuk konstatohet. Gurët dekorative me të cilët ushtrua bulevardi Dyrra janë hequr e dëmtuar pas pak vitesh. Nga kjo në rrugë janë krijuar gropa në të gjithë gjatësinë e rrugës, e cila është ndër më të frekuentuara të Durrës. Edhe dekorët dhe pllakat e mermerta me të cilët janë shtruar trotuaret, gjithashtu janë plasaritur dhe thyer, duke treguar se teknikisht nuk është bërë përzgjedhja e durr. Po ky dëmtim nuk është i pari në këtë bulevard, vetëm 340 metra gjatë, rihabilitimi i të cilit i kushtoi plot 137 milion lekë buxhetit të bashkisë. Kjo gjendje shqetëson drejtuesit e automjeteve, por dhe qytetarët. Ata cilësojnë absurde që investimet e reja të prishen kaq shpejt, por ky nuk metet i vetëm investimi i ri i dëmtuar në Durrës. O fatjesi për shtetin e dorë të vozoj kjo, jo, ka shumë kosto dhe ka shumë shpenzim e shtetit, do thonë me herë mirë, po këto s'bën. Këto bën me fushata dhe... No, si duket të gurët nuk janë të përshtatshëm. Me sa duket, domethënë, se ne si jam gjeometër, jam as inxhinier ndërtimi. Kështu që gjithë mundësitë janë për të rregulluar. Unë nuk jetoj këtu, por zakonisht këto riparime, gjithanit ka riparime, por me këto gurët, them që kemi arritë në shekullin e kaluar. Më mirë mermeri e ka pasbo italiani shkret, kam punu ndërtim. Por kërë kam pa duke vu gurët mbi laq, unë them që është gabim. I kam thonë ustajt që, ustaj, nuk vehet gurë i këshu, vehet mi qi kolant, e njef kolantin, që vehen plakat. Lye gurin edhe njët më mirë. Kur s'ka drusak, zë gjë normal është. Pjerë, kur s'ka drusak. Që dhe me thënë kjo? Pa e që është drusak e kupton. Tu komandon dikushi, pa jo drusakët. Ne drusakët jemi vetëm për mikpëritje, pas gjë tjetër. Nuk më duket as pak normale, është diçka që mund të rregullohet. Shteti duhet marrë masat e nevojshme që jo vetëm bulevardi, por të gjitha rrugët e qytetit këtu në Durrës apo edhe në qytetet e tjera të rregullohen. Mendoj që shteti kur të bëjë diçka, ta bëjë tamam. Në të njëjtën gjendje me bulevardin Dyrra, ndodhet edhe sheshi Liria, si dhe bulevardi Epidamni. Edhe këto, me gjithë ndërhyrjet e vogla nga ana bashkisë, dëmtimet meten ende prezente dhe të shumta.